Folin në sensin shoqëror. Sillte krijonte një atmosferë të jashtëzakonshme. Më kujtohet kur ndroi jetë nana ime 8 vite më parë dhe Gerti erdhi. Sigurisht isha në dhimbje të madhe për shkak të largimit të nanës. Po ardhja e tij më lehtësoi me fjalë, më qetësoi më një herë. Në kushte të lira, pra, ai krijonte një atmosferë shumë të këndshme. Sa që ti nuk dëshiroje të ndahesh, doje të vazhdoje. Dhe mbrëm po dëgjoja një kolegu tuaj, Endri Gjafo, që tha të njëjtën gjë, që shikoni më orën, ishte ora 12 e natës, 2 e natës, me fjalë, si hiku koha, pastaj ktheheshim se duhet të shkonim pranë familjeve tona, e kuptoj, pra, ai të rrëmbente me atë ngrohtësinë, me atë mjaltin që nxirrte nga goja e tij, me fjalë duhet të them kështu. Zotë Hoxha, ju postuat një fotografi në Facebook edhe në afërsitë zonjës Liri Berisha. Zotë Sali Berisha, mund të lejoj ditë nësot me të merte pjesë në ceremoni? Kjo është nga eksperienca e parë shqiptare, që kur ndodhi vdekje, gjithë shka harrohet, pra. Kujtojmë historinë e popullit tonë, pra, kur kishte hasmëri. Në rastet tila faleshin gjaqe, si thonë, pra fale gjaku. Kur kishte gjare të tila, si që ishte rast i largimit të një djali të ri, sigurisht që shumë gjëra anashkalohen. Edhe rastin konkret, ligji, atë. Si thotë anglezi, you can bend the law, pra mund të përkullet ai. Pra, nuk thyet, po mund të përkullet. Në këtë rast mund të përkullej, sepse çdo njeri që ka njohur atë, aq më tepër Zoti Berisha që ka bashkëpunuar me të disa vite, shumë afër. Edhe për rolin që ka aktual, sigurisht që do të ishte mirë që të ishte krijuar mundësia që të shkonte të bënte ndërimet e rastit. Me qëfarë mesajë i largohet Gerti për politikën? Ju thatë që i bashkoj gjithë shqiptarët, pam edhe të majtë që të shpërthenin në lotë gjatë ceremonisë mortore. Sa i fort është këtë mesajë? Jam i sigur që çdo politikan shqiptar, mos flasë për çdo qytetar, ka menduar ndryshe pas largimit nga arkë morti i Gert Bogdanit. Jam i sigur që ato këtë pas dite në orën 5 dhe jenë ndryshe në diskutimet e tyre. Po jam i sigur që do ke dhe një ndryshim, sa do i vogël që tjetë është ndryshim për qënë më njërzor. Më njërzor në komunikim, më të përgjeshëm dhe i Shqipëris. Sigurisht ne jetojmë në një moment shumë të delikat që po kalonë Partia Demokratike, dhe jam i sigur që të gjithë demokratët nga ky moment po mendojnë ndryshe për të qënë, si që thashe edhe më herët, më të angazhuar, më të kujdesshëm, pra, për të reflektuar, për të hapur rrugën të rinjve, dhe ky do ishte mesazhi im si një nga themeluesit kryesor të Partisë Demokratike, dhe kemi ngelur në vend, dhe një ndër arsyet është që nuk u krijuar ai shtrati i duhur për të rritë në këto 34 vjetë. Edhe Gertit, sigurisht që i kanë nxjerrë pengesa nga më të ndryshme gjatë karierës së tij politike. Ai nuk duhet i mungon të parlamentit, kur. Ai duhet kështë rol të rëndësishëm në Partinë Demokratike, deri dhe në kryetari saj. Sepse natyrshëm, ai do të azinte atë vend. E meritonte atë vend. Dhe për këtë duhet që të gjithë ata që militojnë në radhën e Partisë Demokratike, që nga anëtarët më thjeshtë. Edhe si një mesazh për PD-n, për vitet e fundit ku ai nuk është se kishte një aktivizim, po themi, shumë të madh. Ishte një mungesë e madhe,
Nuk duhet të hyj sot asaj, po do të kisha dëshirë që të kisha mundësi një herë tjetër për të folur për këtë pjesë, por se sa lethal, sa egër është jeta në radhë e Partisë Demokratike për djem si Gerd Bogtani. Sa e vështirë. Por e kishte një gjë që nuk më poshtej, nuk thehej në rrugën që niste. E kjo e dallonte nga ti. Me aftësi, me përkushtim, me ndjesinë maksimale për atë që bënte, ai ecte bit by bit me fjalë, centimetër për centimetër përpara. Dhe jam i sigurt që nëse Perëndia do t'i kishte dhënë mundësinë, mos ta merrte sot atë dietë, ai do të arrinte aty ku duhej, për të qenë aty ku i takonte në Partinë Demokratike. Sa e vështirë do të jetë për familjen, zoti Hoxha, cili është mesazhi yt për ta? Po, thash, e ndjejmë sa ata, por jo si ata, sepse janë prindër. Dhimbja është e jashtëzakonshme për ata, sepse tashmë janë vetëm me Albionin edhe me fëmijët e Gertit. Fëmija është fëmijë, sido që të jetë, pavarësisht nga arritjet e cilësisë. Por të humbas është një fëmijë si Gerd Bogtani është një humbje shumë fishuar për një dhimbje jashtëzakonshme për prindrit. Dhe sigurisht që edhe mbrëm, edhe sot, edhe vazhdimisht do t'i mbushllojmë ato me gjitha mundësi që kemi, edhe të gjithë shqiptarët atë po bëjnë, por do t'jemi gjithmonë për antyre, kur ajo, sepse atë vërtet e mori Zoti, nuk e mori dikush në rrugë, siç më ndodhi rëndom, por atë që ishte fati i tij dhe prindit e tij janë dhe besimtar, janë qytetar, janë të jashtëzakonshëm. Jam i sigurt që do të gjejnë kurajo për ta përballuar, sepse në traditën shqiptare thuhet që dhimbja është e jashtëzakonshme, por kur ke se çfarë kujton, ajo lehtësohet disi. Dhe prindrit e Gerd Bogtanit kanë se çfarë kujtojnë. Të afërmit e tij kanë se çfarë kujtojnë. Fëmijët e tij do të jetë gjithmonë krenar me emrin e babait të tij. Tirana do të jetë shumë krenare. Partia Demokratike gjithashtu dhe mbar Shqipëria, mbar Troja Shqiptare, sepse thash ai në heshtje dhe në atë mënyrën e vet modeste kontriboi për të gjithë. Por me largimin e tij, ai përveç humbjes së madhe, impakti i tij është shumë i madh dhe të gjithë shqiptarët, sidomos të rinjt shqiptar, kudo që jetojnë jashtë Shqipërisë, mbar botën do ta kenë si një model Gerd Bogtanin se si kontribuohet për Shqipërinë. Mbi të gjitha, për të rinjt shqiptar që janë shkolluar jashtë dhe vazhdojnë të shkollohen jashtë, Gerd Bogtani mund të merret si model për ata se si mund të braktiset luksi, rehatia në vendet perëndimore dhe ti t'i kthehesh atdheut tënd edhe të bësh atë që duhet, atë që mund dhe atë që duhet patjetër të bëhet për vendin. Ky është një nga mesazhet, një nga elementët e trashëgimisë tij më të rëndësishme që ai ka lënë pas. Dhe i pyet fundit, zoti Hoxha, beson se do të respektohet mesazhi i dhënë në heshtje nga Gerti Bogtani për përkohësinë e jetës, tolerancën, harmoninë, mirëkuptimin? Kam shumë më tepër besim tek të rinj që do të angazhohen për të dhënë kontributin për Shqipërinë. Por siç e thash edhe më herët, edhe ata që aktualisht janë në Partinë Demokratike, do t'i thrasim arsyes, ose po them që duhet i thrasin arsyes, sepse si një nga kontribuesit kryesor të asaj partie, më takon ta them, pra, duhet i thrasin arsyes. Duhet i thrasin arsyes. Duhet pa tjetër të kryojnë mundësi të rinjve që të aktivizohen. Duhet pa tjetër të ndodhë një transfuzion në Partinë Demokratike sa më shpejt, sepse ajo është në një situatë alarmante tani që flasim së bashku. Dhe duhet me njëherë që të riorganizohet, të ftohen të rritë, të jepet mundësia, të mosu shtohen pëngesat atyre, por për kundërzi, ata të ndimohen
me qëllim që të marrin përsipër fatet e ADD-ut.